është qeveria vetë me derime tani që nuk dorëzoi fare agjent legislative. Base për ta kryer këtë punë, kabineti i Albin Kurtit nuk pati kohë, si rezultat i shkarkimit pas rreth 50 ditësh nga deputetët e kuvendit të Kosovës. E këta të fundit, tash 4 muaj, ka mbetur pa program legislativ. Kjo qeveri mbetet vetëm detyr pasa për të kryer ato detyrat e domosdoshme, por që nuk mund të shtyjë përpara as ligje, as të ketë një program të saj e qeverisës. Dhe kështu kjo i pamundson tani që ata dërgojnë një agjendë legislative në kuvend. Sipas Krasniqit që monitoron punën e kuvendit, ishte praktik që ekzekutivi pas 2-3 muaj punë ta dorëzon agjentën. Derisa edhe nga qeveria thonë se shkarkimi u pamundsoi të veprojnë tutje. Duke qenë se programi legislativ, i cili është në kuadër të planit vjetor të punës së qeverisë, nuk është miratuar paraprakisht para votimit të suksesshëm të mocionit të mosbesimit. Atëherë nuk është proceduar me tutje për miratim pas kalimit të mocionit. Ndërkohë që sipas Albert Krasniqit, deputetët duhet të kenë me urgjencë disa punë, pavarësisht mungesës së agjendës. Të dorëzuara veç në kuvendin e Kosovës kanë bërë më shumë marrëveshje ndërkombëtare, siç është pasën marrëveshja për IPAS të fondeve të Bashkimit Evropian. Legislatura e konstituar me 26 dhjetor të 2019 deri tash ka mbajtur gjithsej 13 seanca, 5 plenare, 5 të jashtëzakonshme dhe 3 solemne.